بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد جزاء Falëndërim dhe lëvdat i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahun e falëndërojmë dhe vetëm prej tij falë dhe ndihmë kërkojmë, ndërsa salavat dhe selamet mbi pejgamberin tonë të zgjedhur Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme dhe çdo besimdar i cili ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë në këtë ditë të Ramazanit që të flasim në ciklin dhe zinxhirin që ne kemi filluar mbi shkrimet dhe biografitë e njerëzve të cilat kanë jetuar me shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo kanë jetuar me shokët e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tër kjo duke realizuar fjalën e Zotit xhelel xhelaluhu, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim walad dallin. Duke realizu këtë ajet të cilin lexojmë çdo herë në farz, o Zot, na udhëzon në rrugën e drejtë. Kush janë ata që janë të udhëzuar në rrugën e drejtë? Thot Allahu xhelalu ala, në rrugën e atyre të së ti ke begatuar. Kush janë ata që i ka begatuar Allahu xhelalu xhelaluhu? Than dietarët, sahabët dhe ata që ka shkojnë rrugës së tyre. Sahabët dhe ata që ka shkojnë rrugës së tyre. Andaj kur njeriu njoftohet me këta njerëz, lexon për biografitë të tyre, për veprat e tyre, për gjurmët që i kanë lanë në jetët e tyre, e kupton se Zoti Gjeli Gjelalu hu me të vërtet e ka realizu fjallën e tina, se kjo met është umeti zgjedhur, është umeti cili do t'jenë dëshmitar në ditën e kiametit për të gjithë njerëzit. A do t'jemi neve dëshmitar për të tjerët? Kjo është relative e diskutushme, por se pa dyshim këta njerëz do t'jenë dëshmitar për para Allahu të bareke u e tjera. Personaliteti sot që njeriu i sot që nëse dhe flasim është hoxha i ati që ka folëm dje, hoxha i ati që ka folëm dje. Adaj në thamë se nuk do të shkojnë me një rënditje, nëse s'kemi mundësi, nëse flasim me rënd, atërë duhet me mbejt vetëm të një grumbull i vogël i njerëzve dhe nuk kemi mundësi mu njëftu me shumë njerëz. Andaj do të shkojnë me varsish nga personalitetit që e shojmë të përstatë shumë që të njëftohemi me ta. Folim në gjëratën e kaluar për Sufjan ibn Sa'id al-Thauriu, djetari madh i muslimanëve. Sot do të flasim për hoxhën e Sufjanit, dhe ajo është Sulejman ibn Mehran. Sulejman ibn Mehran, ky njeri vëllezër që do ta shohim vet, ka qenë koka e mbajtjes hadithit në kohën e tij në Kufe. Domthonë neve përmendëm në Kufe cilin hoxh Muhammed ibn Sirini. Muhammed ibn Sirin në Basra. Muhammed ibn Sirin në Basra, Sufjan në Kufe. Mirë po, nëse e vëreni, çdo herë Zoti i Gjallë Gjallalu në çdo brezit ja çon kanë njëri të madh. Për shembull, në zamanin e Sufjanit, çka thanë njerëzit? Ky është Ebu Bekri në zamanin e vet. E para Sufjanit është ky njeri. Domthonë hoxha i Sufjan e Theurie. Ky njeri vëzhgon nga njerëzit më të çuditshëm çka dietarët e muslimanëve kanë fol për ta. Domthon, neve folëm për Amir al-Shaabiu, se u kanë domthon me humor, me zbavitje, me shpirt leç, çka i themi neve. Ndërsa ky njeriu ka në maja e zbavitjes. Derisa thonë dietarët, është interesant se si Zoti i Onjëllit Xhelalu ka bashkuar në mes të çënurit temperament i nxehtë, si i themi neve. Mirë po, i nxejt me kontrol, kjo është dalimi. Shumë i shojmë shumë prej muslimanëve mundohet në njerë me arsjetu ndë një tabiat vetin, karakter vetin, të mejt vetin, me dikam për muslimanëve të kaluarën. Dalimi dhe zërë shumë i madhë. Krejt musliman të kaluarën, qka e kanë pas një të mejt, e ka pas në kontrol, e ka dit. E ka dit, sigur ky që e ka dit për vetin. Ndërsa sot neve që ka ndodhë dhe zërë, si që dhe për një neve, nëse e ditë metën, që ka ndodhë, lëshohet në ta. Po thotë funi, insani ka të meta. A këta njërës dhe zërë, të metat e veta i kanë të finë kontrol.
janë mundu me, dhe sa ka ndonë shumë prej djetarve, unë nefsin tem e menagjoj si qenin. A i mi hik, unë e kapi, a i mi hik, unë e kapi, si e gërsiren. Dësa sa prej njëzë sot luftojnë me nefsin. Dhe da shumë i këtë njeri, shumë që ditë që. A dhe këtë lezër është Suleiman, Ibn Mehrani, këtë lezoni hadith, nëse lezoni me zingjir, dhe da vërejnë atje, A'mesh, A'mesh, ka qimë për djetarve të mëdoj të muslimanëve, janë taku edhe me shumë për djetarve të mëdoj të muslimanëve. Thot e bunë ajnë, Allah Sfahani, prej djetarve është edhe imami, El Mukri, ka qimë kjo A'meshi prej kokave të leximit Kur'anit. Kanë thonë djetarët, s'kemi pa njëri i cili e nxjerr Kur'anin nga Elhamdulillahi Rabbil Alemin dërta kul e udhu bi Rabbin Nas harfen, harfen, harf për harfi, mund është mi adalu gjdo harf, si e ka nxjerr, si e ka shqiptu në qfar tonacioni, si A'meshi. Dheri sa A'meshi ka dhe një kiraet, i kiraet i cili është i dobet, dhe i dini Kur'an e lezohet në disa dialekte, 10 të njohura edhe 10 tjera që janë nën këto kiraete, një për këtëre 19, dhe më një të forta, po janë më dopta, është edhe kiraeti i këti njeri, A'meshi, i cili ka si për djetarëve të mdhejtë të muslimanë. Thot e bunu ajmë, al-Isfahani, al-Rawi, al-Mufti, dhe më në ka lezu Kur'anin, dhe o ka lezu tjere. Është transmitu si haditit për nga mberi sallam, i ka transmitu bi 1500 hadite, nga për nga mberi sallallahu aleyhi, vësallam, al-Mufti, dhe ka qenë Mufti, dhe ka qenë Mufti. Këthirul amel, kasirul emel. Ka posë shumë punë, ka posë punë shumë, dhe shumë i ka posë shpresat e shkurtra. Dhe i risa është transmitua, nga kjo dhe të tjerë, ka thamë me posë shpirtin dorë, minë një herë është lejë. Në me paramdur dhe zënë. Për njënë me thamë, e ki posë kur thojnë, o, zotë mërë ma shpirtin. A i di që s'ja mërë kur do kipë, o, e s'pot që ështu. Me posë në dorë dhe zëra, e shlonë minë një herë. Me posë dikun me e shtip, me ta paslonë Allahu Gjilala. Kur dush, dajo. Ky njeri ka dhe me posë ndorë, shpirtin minë jarë e shlejt. Dhe Imam Ahmedi njët ka thamë, vallaj me posë shpirtin ndorë e shlejt minë jarë. Nga mërzia që ka nejt me njerëz. Kanë thamë, e ka posë shprejrësën e shkurt, mi rabbi hi rahiben në siken, i ka posë tutë shumë Allahu Gjilaluhu, ka po adhurime qumta, dhe me gjithë këtë adhurim, ka qenë, thëtë, Ebu Nuaim. Kje Ebu Nuaim dhe zërë është maja e njerëzit se janë morë me hadithën e pengamberi së sellem në ka gjeratat më vonë. Ka thënë me gjithi badetim u kanë kulmi i hajgarës. Dhe sa ka posh njerëz kanë thënë sënë nejën me zlisë me ahmeshin si shti me kej, së mu shmërejt me ta. Dhe gjithë vej për shka e ka po me një lojë zbavitje, me një arktimi, e që këta thamë duhet ja vendosë një mirë vëmendjen, se shumë për njerëzve ka një lojë i thënë hasasije, në ndjeshmërit gabume, përshemë kur merët dhe një temë ose diçka, dhe ka mundësi ka zohet me një lojë lehtësije, po të më zbana i gare me fejnë. Dhe shumë me A'meshin, muhaddit, thika, thept, i besushëm, kodër e dijes, qëfar përgjigje u ka dhe njerëzve, dhe si e ka jetu jetën e tina. Kanë morë mësim të A'meshi, Shu'be, i në Haxhaxh, Sufjan e Thauri, Sufjan ibn Ujejne, dhe ka njoft më smirë të hadithin Abdullah ibn Mesudit, nëse ka qenë në Kufe. Ndërsa, ky e ka pa Enes ibn Malik, dhe më në logaritet, tabiin i vogël. Kjo i vogël me preventivat, jo a i vogël, krasim e matë mdojt. Shpesha këtë të tërë, i vogël krasim e matë mdojt. Dhe më e ka pa vështë një sahabe, pasaj djetarë kanë polemizu, a ka transmitu hadith pi Enes ibn Malik? A jo. Nëse Enes ibn Malik, kjo ka linë në vitin 61 të hijgjëri. 61 të hijgjëri. Enes ibn Malik ka jetu në Basra, ka ndru jetë në vitin 93 të hijgjëri. Në më kinë 61 ka linë, ka pas pak ko mundësime e taku, disa vite. A e ka morë hadithin për Enesit? A jo. Më e vërtejta shtot e mëmë dhe e biju, është se, do më honë, gjason me pas morë hadithin për Enes ibn Malik, nga se janë dikun 30 vite. Nga vitin 61 dhe në vitin 93 të hijgjit për nga mberi se zemë, nësa shumë djetarë thonë, veç e ka pa, s'ka morë hadith. Qka dhe më dhonë kjo? E ka pa. E ka pa Enes ibn Malik, sahabijun, radiallavan, mirë po s'ka dëgju hadith për ti. S'ka dëgju hadith për ti, ka dhonë, ose nëse ka dëgju, e ka një njëri në mes. Këtë janë meselit sërë, kanë dëbojnë me
hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu vëllezër, kam përmend dietarët në historinë e Sulejmanit ibn Mihran, kanë thënë ky është Sulejman ibn Mihran al-Asadi al-Kahili mawlahum Abu Muhammad al-Kufi al-A'mash. Wa kahil huwa ibn Asad ibn Khuzaimah. Ky vëllezër ka qenë djalë i robit. Djalë i robit. Janë zonë rob, përmendëm si kanë ndodhur këto. Pastaj kanë lindë dhe këta janë bërë, domethënë njerëz të mëdhenj. Derisa një ditë për ditëve, njëni prej kryetarëve ka bërë muhabet, ka thonë çfarë pozite mundet me pas në rob. Së shkurgjaj. Kështu e shpreh me këtë krenari. Ka thonë as të kalojë në ti. E ka morë, e ka qute me zlisi a meshit. Ka thonë këshire këta. Këshire këta. Kër e ka po Sufjan e Thaurin të i bohis me të ti. Ky Amesh, kjo njof me Amesh. Dëmon, i ka kazu këti krijetarit, se ti nëse ta mërmenja se, pëse dikush s'ka fis, s'ka pozit, hes të kalzoj. Hes të kalzoj Sufjan e Thaurin të i bohis me të a meshit. Djetar i madh i muslimane. Quhet Sulejman, i bo djetar të njofin me titullin Amesh. Sulejmani ibn Mihran, domthonë është nga djemët e robëve të cilët janë zonë nga muslimanët, njihet me njohën A'mash. A'mash çka domthonë vëllazër? A'mash domthonë kur njëri sy nuk shën ata. Apo sha po zdallon. Domthonë vetëm një sy ka pa, me një sy nuk ka pa dhe ky sy me të cilën s'ka pa vazhdimisht i ka lutuar. Dhe kur e kanë pyet pika e mbet A'mash, domthonë pse njëri sy të punon? Edhe një hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur një njeri e ka zonë gjumi dhe e ka ikë sabahun. Dhe kur u shpyt pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, "Ky është një njeri i cili shejtani ka urinuar në vesh." E kur e kanë bëjë Amesh, pse ti ke mbetë Amesh? Ka thonë, "A dini këtë hadith po? Mu më duket nxim ka urinuar." Edhe ku mbet Amesh. Mirë po Imam Dhahabiu thotë, "Nuk është e vërtetë, po ka dashur me mshe ibadetin." Jo, ka dashur me mshe që ta natën, unë falna po me e ka bëu atë raportin e lejtë me njerës. Gjithashtu vëllezër, kam përmend dietar në çështjen e Ameshit, se ka qenë njëri, domthonë jo i pasur, ka qenë fukara, ka qenë me njerëz miskina, derisa kanë thënë dietar, s'kemi pa njerëz më të porulur prej kryetarëve dhe ministrave dhe ushtarëve dhe policëve dhe njerëz të zot janë qenë shtet islam më të nënshmuar se sa në mesdisin e Ameshit. Se ka kshyr. Se ka kshyr. Derisa njëri për ditë, kjo Amesh vëzë ka qenë qudira e dunjohës. A, qka pas, tabiat, dhe mund, të pa nështruar, së qenë qudit njërëzit. Me zlisë në Ameshit, nëse dëni taleve, ka folë vesh një fjallë, o quka i në shpirë. Dhe zërë, për me kuptu këta o quka i në shpirë, të nasë o shkurgjaja, po të ato konë shumë e madhe, se hadithën e kanë supri atina. Së përshumë e thotë, alëbës, qohë sot vjen nese. Se sot kanë dru raporte, atar akon ndryshe, atar hoqën e kanë lutë. Amesh e ka pas një qenë, ja ka shlu njerëz dhe mështë i një shpe. Kër i ka dekë qeni, i kanë hi talepët në shpe, ka thënë hajde shka zonë e hadith, ka thënë pas ka dekë, a i shka urnon për të mirë dhe ndalën nga e keqja. Ka thënë kanë e ki për qële, ka thënë qeni, se që leke me hije, në më leshi rahat. A dhe ka që njeri i varëfër, ka që njeri, në mënë, është varejt me të madhe këtë qësini nuk shë, on pilar gjë zhvorrëse, domthonë syni i tij është i metmeta. Dhe nuk është cikletar për këtë punë. E ka marrë me shumë relaksim. Gjithashtu vëzhgjer prej Ameshit ka ardhur shumë fjalë moja për dietarëve, mund e kanë lavdruar xhan, e kanë lavdruar me lëvdata moja. Thot Ahmed ibn Abdullah al-Ijli, Ameshi është i besueshëm. Ka treguar hadith në Kufe, në zamanin e tina. Dhe kanë thanë djetarët se askush nuk e ka lexuar Kur'anin në kohën e Ameshit si Ameshit. Andaj, thamë se është lexues i Kur'anit, lexues dhe ka përqu lexim, ka dalim. Nga se është një njeri si lexon Kur'anin për veti. Dhe kjo e ka përcjell dhe tjerëve. Që neve krajetin që ka lexojnë a lezër, ka njeri që ne ka transmitu. Quhet Hafs an Asim. Hafsi edhe Asim. Të dy njerës, këtë Kur'an shka lezojnë ana, këto ne kanë bartë. O me dialektin e këtëre njerëzë. Andaj, Ameshi në kohën e vetë, e ka lezu Kur'an dhe Kufja ka morë lezimin e prej Ameshi. E thot Imam Dhahabiu, kene azizën nëfsë, shumë krenarë, shumë konkrenarë.
U konë krenar deri sa në një mezlesa i përket krenarijes. Tash, imam Ameqi tash është mesele. është mesele. Shumë gjëra ndoshta duhet mi shkurtuar. Ka qenë në mezlis dhe thamë se Ameqi nuk ka pas dëshirë me folë dikush në mezlis. Dhe të kitë talebët e afërt ja kanë ditë tabiatu, s'kanë folë. Ka në njëri i huj, o hul nga ta Ameqi. Ameqi pi tabiatu që e ka pas, kur ka kazu hadith, largë me nejtë talebët. Sa me ngu, ama nga të kërkush më smjarë. Largë me nejtë. Edhe me njëri se di, talebët nuk lëvizin që më s'ja prishin. Hina i unë gjëtë nga. Ameqi s'ka pa mirë. Dhe është ul ka ona shka s'ka pa. Mirë për e ka ndi se dikush është ul nga. Dhe ja ka njës. Na ka tregu filani pi filanit dhe ka pështy. Na ka tregu filani pi filanit dhe e ka pështy. Talebët ka nërë në ciklet. As me reagu e mi thonë këti largoju e as mës me reaguë që dhun, kanë me ciklet deri sa e ka pasë që këtu nuk orë regë dhe uquë. Nëse kalon rahat, nuk e kalon rahat. Ameqi ka qenë dhe karakteri që ditë që. Ameqi ka qenë. E ka pyti njeri, ka thanë, hoxho, nëse në të majtën time në saf, në të majtën time, e kam një njeri të ranë, e zdu me pa, në gjami, ka thanë, qka me po? Ka thanë, jep selam veç ka e gjathë të dhe ikë. Se, më mjafton veç gjathë të me thanë selam, se pranohet, a pranë të jemi, selamu aleikum, selamu aleikum, rahmetullah, edhe ka e majta. Ka thonë, jeve shtë djathën edhe të mjaftër. Kjo ka qenë Suleiman ibn Mehran. Thot imam dhe ebiu kanuan, është mjaftu me pak. është mjaftu me pak. Një kodë gjatë s'ka pranu pak për shtetit, pas të e ka pranu e. Dhe thot imam dhe ebiu nga fundi jetës ka morë pak prej ka morë pak prej shtetit. Thot imam dhe ebiu e ka ditë Kur'anin, e ka ditë hadithin, e ka ditë edhe trashëgimin. Pse e përmenim dhe zërë trashëgimin? Nëse pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallem ka thonë se një ilm i cili do të harrohet do të jetë trashëgimia. Që mësot edhe o gjavar edhe djetar o shftir me gjithë një që ka njëpë trashëgimin në mënirë precize që një kulli vallah që një njëri cili kalon trashëgimin çka i takon, çka si takon, kjo është meselet se pejgamberi alayhis salam e ka çmuar dhe e ka përmend se ai njeriu i cili e njeh trashëgimin është ilm i cili duhet me vlerësuar. Gjithashtu vëllezër, ka përmend dietarët shumë prej fjalëve të mëlloja për Imam Ameqi. Thotë Waqi ibn al-Jarrah, Ameqi 70 nuk i ka humb tekbiri i parë namaz. Ka qenë edhe imam 70 është mesel e madhe. Ka lindë në vitin 61 të hijrit dhe ka ndruar jetë në vitin 148 të hijrit. Çka ka ndodhur zonë me këta? Ka ndodhur 70 vite tekbiri i parë. Që më ja, a pishopi njerë sot po qojnë pluhun apo? Qojnë pluhun se normal është emocion, xhamia është mbyllë kështu më radh. Mi po vëzë për me qenë na pak më transparent. Për me qenë na pak më të sinqert me vetveten. Në gjamia do të qelet me lejnë e Zotit të bare kjo vetare. Se s'ka mundësi më smuqeni. Mirë po, krejt neve që japim zorë ma shumë se sa real duhet mi dhonë zorë, do të vjen një kohë shumë shpejt dhe zërë që duhet mi lutë njërëzit se s'vjen gjami. Hadej, këta njërëzit, 70 të këbiri parë nuk i ka i, të këbiri parë. Më s'flasim, a u ka qu me e plëcu namazën dhe reqatin. Kjo e meselit tjetër, të këbiri parë. Dhe hoqëmëri e madhe. Thotë Waqi ibn al-Jarrah, ka qenë Ameqi i devot shumë. Ka qenë Ameqi i devot shumë. Gjithashtu ka ardhë nga ibadeti i Ameqit se e ka synue safin e parë. Në shfalë me gjemat, gjithmonë e ka synue safin e parë dhe kur ka lexuar Kur'an kanë jetë khasha. Kur ka lexuar Kur'an, kanë të khasha. Çka do të thonë vëzë kanë të khasha? E ka lexuar me dro. I ka drujt Allahu te bareke ve teala. Ka lexuar Kur'an, von e ka pas parasysh madhrin e Allahu subhanahu ve teala. Nëse ka namaz dhe namaz, ka Kur'an dhe Kur'an. Që unë lexon dikush Kur'an dhe nuk frikohet për Zotin xhel xelal. Lexon dikush Kur'an por nuk e kupton. A më shiko e ka lexuar Kur'an vëzë e ka kuptuar. Andaj kanë thënë dietar, kanë fasihan jiddan. E ka njohur gjuhën arabe shumë.
e ka njohë gjuhën arabe shumë, dhe kër i ka lezu Kur'anin, e ka ditë se qëfar do më thanje kanë këto ajete. Gjithashtu vezër, ka arë prej Ameshit, do më thanë një numëri madhë që e taku me djetarë të mdoj të muslimanve, thamë e ka taku e Enes ibn Malik, Zejd ibn Wahbin, Ebi Wailin, Ebi Amr e Shejbanin, e shumë prej djetarët të mdoj të satë, i ka taku emrat të satë, do shtatë për neve janë të panjohur, nërsa prej nëzansëve të ti është Ebu Ishaq al-Sabi'i, Sufjan ibn Ujejne, Sufjan ibn Thauri, kanarë prej djetarëve edhe emrat të tjertë të cilat i ka taku, e kanë taku Ameshin dhe kanë tregu ejnë prej Ameshin. Dhe nuk e kanë pa atë emocionin apo atë tërheqen se kjo Europë era zotni e mos me morë ilë piktina. Ma djenë në shumë prej aditheve në midi se keni Ameshin. Një lidhje e madhe e fuqishme mes neve dhe hadithit për nga mbeti së sellem është Ameshin. Ameshin dhe zërë ka dhe shumë histori. Neve dhe të fokusohme pak të kjo pika e hajgareve të ti dhe humorit të ti për ta kuptu se si muslimani dhe zërë ka mundësi mu kanë imam muhaddith e karut hadithin e për nga mbeti sëm e karut Kur'anin Kur'anin Allahu Gjellë Gjellaluhu i ka rujt ilmët halalit dhe haramit dhe trashëgimin dhe me gjithë ta ka që njëri i cili domon e ka jetu andaj e përmendëm edhe të Amir i Shabiju edhe të Tawusi edhe të Ibn Sirini i cili edhe aj ish njof me zbavitje dhe humor që than qanë të natën që është të ditën qanë të natën që është të ditën kjo takë vëllë këllëzër me pas droti Allahut vetë kur je ama me njërës raport më konë i lirë më konë zbavitës, ekstumerat. Kanar prej Ameshi dhe zër, shumë prej gjërat e sëtë, dhe mund kanë qenë qesharake. Prej gjërave që ka ardhë nga Ameshi, e ka pas një djalë i cili e ka qujtë Mughaffel. Mughaffel është dhe më thonë rranë kupton. Në dush mja shpegu mirë që aj me e ka. Një vit për tive ka thonë shkoblema një litarë. Për në duhet një litarë. Ka thonë sa mu ka një gjatë, ka thonë ashra të edhro dhe më ndikon 5 metra ka thonë sa mu ka një gjan ka thonë mu ka një gjan sa mu si veti jam me tije nësa jam spruhune me ti qatë gjan se litari nuk vetët sa është i gjan po sa është i gjatë vetëm nënaj ka pytje të cilat nuk i përkasin nuk i përkasin pytjeve të cilat duhet mu ba një ditë për ditë kanë i disa njerës dhe kanë thirë Amesh no imam dilë ka dhona hadithe edhe i ka thonë kusho, ata kanë thonë, nahnu ledhina ju në adu në kemi wara il hujurat. Në Kur'an dhe zër, e ka përmendë Allahu Gjellewala, disa prej njerëzve, të se të pi për jashtë e kanë thirë për nga mbeni së zellem, dhe Allahu Gjellewala ka përmendë, sa ta prej për jashtë thirin, o Muhammed, alai salatu salam. Ata kanë thonë, najra për jashtë të pi për jashtë thirëni, dhe mon, dil. Ka, Allahu Gjellewala, kër e ka përfundu këta jetë, ka thonë, e ektheruhum la yaqilun. Ata shka thirin, o Muhammed, Allahu Gjellewala, që ata shumisë atyre së logikojnë. Kër i kanë thanë këta najna që të tirën për jashtë, ka thanë e këtharu humla e akilun. E shumisë atyre nuk kanë logikë. Mënë ju shka po bani këtë vejpër, nuk keni logikë. Një për ditëve, i ka vesh disa petka, do mënë për dimor, dhe pjesën e brendshme, pjesën e brendshme që e kemi na, e kanë zirë jashtë, dhe pjesën e jashtë me kalonë mëjna. Edhe një ditë, dy ditë, ju ka arë zorë me e vetë, hoxën, dy ditë talepët e vesin. Thënë hoxë, a ka mundësi, thëtë pse e ke veshë pjesën e leshtë, do më thonë, jashtë, a pjesën e butë, mrejna, dhe në kundër të duhet, mu veshë. Ka thonë, shkoni vetë në delën. Ajo e dima mirë, masë ajo e ka leshin jashtë, që shtu duhet më kanë. Pasaj ka thonë, njerëzit nuk janë në regullë, shumica njerëzit. Ka thonë pjesën e but jalon njerëzve e pjesën e vrasht e vrasin lëkurën. A ke po për që e mund neve edhe nëse e merë petë, shumicat e petkave pjesat qka dvranë a e veshme nga mrejna a pjesën e but jalon me e po njerëzve edhe ka thonë njerëzit janë qytit që nëmonë, aj ka e prapa i ka veshtesha ka e prapa i ka veshtesha ka thonë vetë në delën ajo dhe ma mirë ajo e leshën e nëzirë jashtë nërsa pjesën e but e mbanë mrejna. Thot, imam dhe e biu, një ditë për ditëve, i kanë rritë flokë shumë. I kanë rritë flokë shumë. Dhe i kanë pyjtë,
U hosh, pëse s'pushko me i këllok? Ka thamë, së në durojë muhabetin e berberit. Aty, a më ka për robë muhe. Kë ka posë, ka posë, vëzër. S'ka posë durim me ngubë muhabet këtë e këtë. Nësa berberit ka për, në mëmë viktim. Asë më në shme lëviz. Ka thamë, s'ka mundësi. Ka thamë, në talebe, unë t'a gjeni berber, nuk të vetë kur gjo. Qedhë, nuk të pitë kur gjo. Ka thamë, qëkom taj. Kur ka shkue, ja ka ek një pjesë flokve, berberit së ndoran. Ka thonë, oh, hoxha, i hadithi për nga berit se sellem, u ka qunë gjysë. Ka dal jashtë, i ka me flok gjysë. Ka thonë, a më thatë se nuk folë. Unë, musë mbini me njerë që ka folën, thonë, dhe një kohë i patmet, flok dhe më thonë, jëtë qëtë tha mirë. Ka qënë i të gjithë që vëllëzit. To nuk e na i gari, përmeni ma më dhe e biju, i më këthiri, djetarë të dhoj përmeni ta të njërë. Ka qënë shumë njeri i cili, dhe më ka jetu me këtë karakter të letë të ti. Gjithashtu vëllëzër ka ardhë prej Ameshit, u ka një smut, e ka ardhë njeri e ka vizitua. Ka thanë, o hoqë, që sa je i smut, qka të ka mundu mas shumë ti? Ka thanë, pise hinë e ti. Pise erë dhe ti, më mi të këshë nejtë mësë të më këshë arë. Ka ardhë një tjetër dhe e ka vizitu duke qeni smut, ka thanë, o hoqë, mësë të ranova pak se nejta shumë. Ka thonë, ti më ranon kur ti ishë shpitane, para më kur të vishte une. Mo ti pinë shpi kur je më ranon, po ti kur të vishë këtu, ale ma shumë ranon. Ka arë prej Ameshit, e ka po një njëri tram, e ka po një njëri shumë tram, ka shku i ka vetë, ka thonë, a mëse ki bo një jetë me bo emigrim. Mëse jetu më ranon shumë, e ka po njëri tram dhe zë kujtë i thonë ata, kur janë me njëri karakter tram. Ski mundësi me ta me pas raport është i pa gdhend. Këto i thënë thëkil. Kër ka pak si njërë dhezër, shumë është qëtësuar. Ka dojë dhezër kjo ka arë prej Ameshit. E ka pyt Ameshin roba qepësit, a i pranohet dëshmija? Ka thonë po, edhe me dy dëshmitar tjerë. Dy dëshmitar dhezër i lipë shëriati. Kjo është pyt roba qepësit, a i pranohet dëshmija? Ka thonë po, edhe me dy dëshmitar. Kjo a ke, as ke, prap njëjt. Dëmonë se dy dëshmitar tjerë, bezushëm, mjaftojnë për me dëshmu për diçka. Dëmonë si pranohet, po nuk ka thonë jo. Ka thonë pranohet. I ka shkujt një letër, a Ameshit, ka shkujt letër, dhe në atë letër, i ka thonë, e ka quë dhe do pare. Edhe i ka thonë, hoqë, Sulemani më mehra, por osi, shkru mi dhe hadithe. Kë ka pas hadithin e pejgamberisë. Ata njerëzit vetë me këtë karakter prapë kanë duruar. Se ka pas hadithin, patjetër. Atë shumë njerëzit, domthon, kur janë njëri prej xhancave, thuhet se i ka thonë, ka përmendë më dhe e biu. I ka thonë, "O hoxh, më kont kishe vdek." Ka thonë, "Pse?" Ka thonë, "Të kallzoj unë hadith e mos vinë më njerëz të ti." Se unë kam hadithin, vinë njerëzit te unë. Ka thonë, "Sa plak jeton mes muje, e i ri ju des pas muje." Mos sa njëri ka dek, po plak. Mon, atë shumë ka pas mon, me një karakter i cili o konë me zbavitjes dhe me sasoj do një herë dhe i pa perceptushëm për njëzën. I ka që një letër dhe i ka që i do pare. Ka tonë shkrujëm fej, hadithe. Hadith, fejrë hadith, do një herë mundet arabisht më kuptu dhe për Kur'anin. Por shemë, ne e vejtëm hadith edhe dib, që ka të shkon menjë, hadith i pejgamberit, sa dhe sellem. Mirë pa Allah u gjerën Kur'an, Kur'anin e ka qëjtë hadith. Ahsenu hadithen. Hadithi më i mirë është Kur'ani. Se hadith do me thonë fjallë. E fjalla më i mirë është fjalla Allah. Edhe ka që pardhë. Edhe kërë ka shkujtë Bismillahirrahmanirrahim. Kull hu Allahu ahad, Allahu samad, lem jelid, velem julet, velem jekullahu kufuven ahad. Kërë ka morë këtë letrën, ti ka thona unë, a mendonë së nuk i di Kur'anina? Plus kull hu Allahu më ke shkujtë. E ka këti letrën, unë të qova parë, shkujmë hadithe. Jo me ka shkujtë kull hu Allahu. Ka thonë, tja menonë su ne shes hadithin. Unë të pëkequ parë, tja menonë su ne ta shes ti hadithina. Unë të pëkequ parë, unë tash me shkujt hadithe. Adhe nuk i ka shku hadithe. Ka një njeri pin urt lartë. Ka bo urt lartë. Dhe i ka thonë, me gjys dinari, dinari dhe zra, dhe mënë, sikur mi thonë, dikujna, 200-300 euro. E ku mble këtë gomarë, dhe ku marë të ti dhe më lodhë. Ka thonë, dhe kime më kazu hadithe. Ka thonë atë ka me gjisa, po, ka thonë blejë një tjetër dhe këthau.
s'të kalzoj hadithe. Nuk ka kalzoj hadithe, rahimahullah. A të dhe se kanë thënë djetarët, se ka qenë prej djetarëve cili, dhe mon, e ka qmue, atë qka e ka zëtruhe. Gjithashtu dhe zër, ka ardhë prej Ahmejshit, kanë ardhë njerëzi, ka thënë a kalzoj hadithe. Në që ka kalzoj? Kanë dolja, është kanë me du sa taleve. Ka thënë, o, pëse që kalzoj njerëzi? Pëse që kalzoj hadithe? Ka thënë, la të në thuru lue, tahte adhlafi al-khanazir. Kërë dhe zër, shpreje normal, arab të përdorim të shpreje, ka dhe mos i shpërndani, apo mos ja lidhni zingjirin me diamant në qafate derrave. Ka për qëllim se njëzë nuk e din qëfar që e kënë gjitëti. A i pëllë, tu mos me dit e gjumë. Dhe kjo ka arë dhe prej disa prej selefit edhe disa prej tabinëve të tjerë. Gjithashtu dhe zër, ka arë prej Ahmejshit, prej fjallëve të ti të zërti ka thamë, ka thonë, mos më konë Kur'ani dhe hadithi, qëka isha konëme? Ishin tut njerëzit më afruhe, nga se ka atë pjesën e të metës të tina, unë e ka pas shëmtim. Ka thonë, mos më konë Kur'ani dhe hadithi, kush më kishë afru muhe? Ka thonë, vallaj, mos më konë Kur'ani, isha konë shqitë si zarzavateve. Edhe ata kisha pas pështirë mi shqitë si s'kishin afru njerëzit. Adhe këta e ka pas për me e thonë që sa më kanë gritë Allahu Gjellë Gjellaluhu me Kur'an. Sa më kanë gritë Allahu të bare kjo e tëra me Kur'an. Gjithashtu lezër ka arë prej Ahmejshit shumë prej fjalve. O në do t'i zxedhme disa prej tëre. Një dhe për dytve Ahmejshi shkojnë një gjenazë klargët dhe nuk e di rrugën për më këthyje. E zeni njëri thotë, unë të kalzoj me shart. Çfarë sharti? Po derisa të shkojmë te shtëpia, të çoj te shtëpia, kemi kalzuar hadithe. Çka do zata? Hadithin e kanë pas për qëllim. Nga Ahmejshi, na kalzoi hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A do çka do të shik çikofar karaktere durojnë vetëm me mor hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse ta Ahmejshi ka bën nga rrëktimi. Ka thënë jo, ka thënë asunë jo. Unë rrecu të më disuve. Atër ka thonë tamam. E ka morë dhe po i ka thonë. E ka nxeraj plakon, letrën, pi ka thonë hadithe. Ki përmenç. Ki përmenç a i shkru. Deri sa kam rinje në kufe. Kur kam rinje në kufe ka përtita Ahmejshi, ka thonë mi ka vedhë letrat. Letrat e mija. Ka thonë pytne. A i dyti që to? Jo. Të mijat janë. A i ka thonë, o hoqë, ti mi ke ka dhuk të letrat janë? Të mijat. Atër mas disa domon bisedave ja le letrat, atëri thot para se mund do prit kallzoj diçka. Këta hadithe të dopta ti kum kallzuar. Këta hadithe të dopta ti kum kallzu, atëri ka thon ente a'lamu billah min an takdhib, ka thon ti di më mirë se s'bën për Allahun me rrejt. S'bën për Allahun me rrejt. Çiko vëzë, nuk ka kjo, a ka bë kjo egal me hadith? Jo. E po e ka pas. Domon, ai kur e ka marr hadithin ka hek vëzë. Kur e ka marr hadithin ka sakrifiku. Kur e ka marr hadithin ai ka vujt. Ande nuk e ka lanë, nuk e ka dhanë hadithin letë. Sot njështë të kujtojnë se hoxha gogol ashtë. Apo, kalzojnë ma ti këtë mesele. Po s'ta kalzojnë. Ka drejtë mësë për të kalzu. Djetarë kanë shkujtë kaptim veçanë. Imam Bukhariu ka pro hadith. Ka pro hadith nga përjënë samë. Lejohet mësë për të kalzu e ilmë. Se ilmë i vezër në, o qmim, o vlerë. Munë mësë për të kalzu. Ilmë jo gjennet gjennem. Ande Ibrahimin e Khaiu, qka thonte? Njërë për djetarë i cilja konë koleg me Ahmejshin. Në ditë vetë janë konë të hecë me këtë Ibrahim. Ibrahimin në Khaiu është hoxha i Ebu Hanifës. Edhe kjo është hoxha i Ebu Hanifës. Në ditë vetë janë konë të hecë rrugës. Ibrahimin në Khaiu konë qorë. Hicë ka po, i verbo. Kjo konë në ishi. Janë konë bashkë. Ahmejshi ka thonë. Ka thonë tash kush në ashe ka me inë gjëna. Njani qorë. Njani me nisi. Ibrahimin ka thonë hajde dami se këna mishtin njështë gjëna. Unë ka me nisë me folë. Kjo Ibrahimin në Khaiu, që ka thonë të lezër? Kure pyt që pse se jep hadithin ti? Se dhe kjo konë i shtrëngu me hadith. Ka thonë qysh, ti e do ëmbëlsin, une e idhësin. Ti e do fetfa në gatshme, une para Allahu, që ka dalë? Allahu më mnalë. Pse e ke do në fetfa? Kush tha halal, kush tha haram? Ndë njërë se ke pas arlet e thotë, a ban as ban? Po kjo a ban as ban, mu konë që imi të folë për drunë, për ushimë, është dishka tjetër, edhe pse da ti duhet ilmë. Po para mëno para Allahu, unë të bare kjo e të halë. Allahu Gjellari i pyt njërë zëtë vëzër. Pse e ke thonë këtë mesejle? Andaj, kjo ka qenë vëzër Ahmejshi cili ka qenë njëri cili o konë me
arkëtim dhe me zbavitin. Një dhe ditëve ka dalë në kufe, ka qenë i lumë, lumë i vogël. Dhe ka kalu një ushtar, ushtari muslimarëve. A me ishi dhe zër, a mundin paramendu, petën ka e prapa, në më metë metë, miskin, një dirhem të në ka pasë petëkun, edhe o kontonejt aty, vetë, ka ka bërci një ushtar, ka mëndu së është një hamal, njëri dopt, se ka di që është imam i muslimanve, se ka nga dzuë dhe zërat e sikur sot. I ka thonë kjo ushtari, majëm, një mom, të hypjo në mbiti, të kaloj lumin. Kjo e ka morë, Ameshi, dhe përja kalon lumin, dhe duke hipi ka thonë, Subhane ledhi se khara dhe na hadhi. Allahu Gjellewala ne ka përmenë, se kër i ka përmenë kafshët, ka thonë, thuni, i madhështë Allah i cilin e ka nështru këto. Andaj për nga mberi së nësëllem, ka thonë, kër të hipni në vetur, në kali, në deve, po dhe në vetur, brinë njëta, ka thonë për nga mësëm, thuni, subhane ledhi se khara dhe na hadhi, va ma kunna lehu, bi mukrinin. Është i madhë, i pastor, a i cina e ka nënshtru këta, se kafshën ti nuk e nënshtronë, Allah e nënshtronë. Shenjë falemënderimi kur i pti në veturë. E kë kur ka i pti ushtarën, bja Ameshi ka thonë, i madhë është a i cili ta ka nënshtru muhe për tyje. Kur ka mërinë gjithë lumit, ka doshë mi ka dhu se gabim ke i pti. Më më përmi muhe, nuk jam une si qëli e kalonë midis lumit, edhe ka thonë, wa kur rabbi enzilni munzelen mubaraken wa ente khairul munzilin. Allahu Gjellewala, imësën pengamber, për me thanë, thuaj, o Muhammed, a.s. më zbrit me një vend të bereqetëshem. Më ka thonë të të shtu e kije vejnë e bereqetëshem, më ka thonë midis tuvit. Pas e i kanë ka dhunje të thua imami është, e ke ibnë më thonë, ndi dhe imami. Jo është të vezër, ka ardhë të Ameshi, kjo shumë interesante, ka ardhë njeri, ka thonë, e ka posë mikrën e madhe, shumë të madhe. Për para dhe zikur kanë po këta njerës, njerës përshimë që kanë e skadale, me mekër, me pamje, që ka arë njëri të Ebu Hanifja, dhe shka full hiq, me mjekër të madhe, Ebu Hanifja i kanë bledhë kam, ku me ditë dënjë, alimi madhë ka arë për dënjajës, nuk e dim kusha. Kur e ka vetaj, i ka thonë, mës me përëndu djelin vakt, kur bëjnë e iftar, ka thonë, pritë vështë të shlej kant. Unë ti, mas i vekë si pyjtjes, kë ke alim. Ka arë njëri me mjekër të madhe, të Ameshi, dhe ka vet një pyjtje, ka bo një pyjtje të letë për namaz. Edhe i ka thona Ameshi Talebeve, ka thonë këshur në këtë njëri, mjekra e ti aludon të jep shenë që ki i di për me 4.000 hadithe, a meselën e ka mesele të fmive. Fmi të vesën që si pyjtje, ti dush me e ditë këta. A dhe zër, shme e gjenë njërin, ka pomje të madhe, serioze, me dignitet, e kësë më ratë, pasaj kër i bandë disa vebra, ku subhanallah si ka mundësi ki gjithë ki njeri, apo e shkutë një status që dhe mëndon të zhiruhu. Thu subhanallah, të qyqe ka shkujtë këtë status, ose që ka të nëzirë këtë fjalë, sa vjetë i kije? A nuk gjenë mare pi vjetëve tua? A dhe për para musliman dhe zë kërë kanë po, di kanë 40 e diqka. Kanë thonë lani durtë, nëse së ndrejqë, lani durtë. Në veç, kini kujdesë, kini kujdesë. Andë ki, vëzër, ka qenë Ameshi. Prej fjallëve të sërë kanarë, vëzër, nga Ameshi, fjallëve interesante, ka thonë Ameshi se ajet, shenë, që Allahu e pranon një ibadet, është vezvesja. Nëse njëri s'ka vezvese, është argument se një ibadetin e ti ka, dhe mund, të përzim diqka. Dhe mund, argument, Ameshi dhëtë, argument se Allahu ta planon një ibadet, është nëse ti në ta ki vezvese. A ma pranoj, a s'ma pranoj, e bon amir, a nuk e bon amir, a e plëtsova, a e realizova, a është që shedo Allah, a Allah u razi. Apo përshemo me të përzi reqatër, jo non stop, jo në vazhdimësi, në mëri kronologike. Mirë po, erbaselë mi posë të siklete. I kanë thonë hoqë, argument, pse është shenë që të pranohet namazja po i badetin e se ki vezvese, ka thonë këshyrëni i tartë e librit, kur s'kanë vezvese. Ka thonë, sepse veprat të tëre nuk në gjitën për qilë. Një pa dhe shumë prej iftarëve të kotës, 10 orë, 20 orë, slëviz. Andë edhe imam Abdullah ibn Abbas në kanë pytë, ka thonë, pse jehudit kur falën me të falmën e tëre, nuk lëvizin iqë. 5 orë rrë që është të kur gjo, asë nuk fërkot, asë kur gjo.
Nëse besimtari si ti një namaz, me njëherë e ndreq mjekrën, kruhët. I bandi sa lëvizje të usu banë Allah, ka një namaz. Mirë po, kjo vezër nuk këtë gjithmonë shenje keqe. Shqitani me ty ka punë, që ka të moje me ta? Abdullah ibn Abbas ndrysh është përgjith. Edhe pëse është zona e njëte e gjevabit. Që ka të Abdullah ibn Abbas? Wa ma je faalu shqeitanu bi bejtin kharib. Apo, ma je faalu shqeitanu e seri ku bi bejtin kharib. Qka ban hajduti? Apo shqeitani? Qka ban hajduti në shpi të rënume? Hajduti dhe zë, kur hi? A e këshirë më kanë dhe një shpi e zënginit, që e di që ka pare? A e këshirë dikun ku e raf shpia? Ska njëri gjallë ati. Ka me të murët vetëm. Nuk një atë qëtani. Nuk një hajduti. Hajduti këshirë dhe një vetur të mirë, njëri pasër. E njëta është madhurimë dhe zë. Nëse Allahu, dhe mon, veba shka i ban robi, nuk shkojnë të Allahu. Nuk e është në gabim, është në të kotën, është pa fe, të cine pranën Allahu gjelala. Atërë shka ma qëtani me ta? Andaj, nuk duhet gjithmon të merët vezvesja. Andaj, ne e përmendëm, imam dhe e biu, qka tha? Muhammedi Musirini, gjdo dit ka mor gusull. Dhe kër është pit, ka thonë, mësë mërë në përri nekë, se kam vezvese. Pirë po kjo vezvese, a trajtojtë si mangësie ti, në aspekt në shëriat, nuk o qashtu. Amaj, pi frigës Allahu të banë ata. Prej frigës Allahu të bare kjo e tjale. Andaj, zër, vezvesja duhet shërohet, duhet të administrohet, duhet të mjekohet, që të largohet. Po kjo nuk vjen nga një zemër e prisht, nuk vjen nga një shpirt i prisht, po vjen nga një shpirt i cili druhet. Andaj ka thënë Ameshi, ajetu taqabbulu alwaswasa. Ajet që Allahu ka bë kabull është vezvesja. Keni pa disa njerëz zëzër e kundërta. Për shembull, e bën një punë, qof namaz, qof agjërim, e ti thua Allahu ka kabull, po të bën kabull, s'ka çfarë pa bë kabull. Wallahi më vesh tani që më dëgjon njerëz, të thonë çto. Po kena bona, e bën ama çka e lipi. Ti a e detyron Allahu Gjellewala? Ti një njërës një detyron. Që i tonë dhe khalifja ministrave të vetë? Kush ja qonë tausit një rogë, unë i apë rogë ati. Hajde provoja, i spranon. Një njërit jeshtë, spranon. Që i ta Sufjanë e Thaurit Mehdiju? Mehdiju khalifja, jo Mehdiju i pritu. Që i tha? Tha, qëfar nevoje ki? Tha, së një plëcon të nevojët e mija. Së një plëcon nevojët e mija. A dhe zë, ka prej njerëzve së të pranon. E ku mo Zoti Gjellë Gjellalu, Zoti Botra, Zoti Universit. A dhe zë, na i bojna pun. E agjërëm Ramazanin. E falim namazin. I bojnë disa vepra. A janë bo kabul. Kusht të garanton, dhe zë? Ska njerit gjallë. Qaj që të garanton, dije sa janë maj garantumi për dështim. Aj që ka të thotë, rreda hatti. Moskaj që shumë i tukaj, dëse jetu mërzi. Dije sa aj është dështu, dhe zë. Sigur që Allahu Gjellë Gjellalu, kër i ka përmen munafikën në Kur'an, me cilën cilësi i ka përmen, ka thonë rrinë rahat. Rrinë rahat. A dhe ka thonë Hudhejtja, munafiku, e shef veprën sa kodra si miza, veç e hek. Nërsa besimtari gjunajnë sa miza, i doko që i ka ra kodra mbi krye. Kjo është ajo raporti me Allahu Subhanehu Vëtjale. Kjo dhe zë ka qenë, a ameshi ka dhe shumë prej fjarëve të sëtë, janë fjalë që argumentojnë për një shpirt shumë të lehtë, për një shpirt cili argumenton se e ka dashur Allahu Xhelel Xhelaluhu, po i ka dashur edhe robët Allahu te bareke ve teala, dhe këtë e ka dëshmuar me shpirtin e tij të lehtë. Dhe na përmendën se këto humore, këto zbavitje e kanë bazën ku te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi shpesh në gjevab po përgjigj kështu. Shpesh në gjevab po përgjigj kështu. Ai ka ardhur ajo plaka dhe i ka thënë ja Resulullah, lut Allahun më kon xhenet, ka thon plaka sin. Ajo ka njësë me umërzit, ka thonë Allahu të banë të re, e pastaj të fut në gjennet. Andaj dhe zër, Ameshi, ka si njeri, Suleimani ibn Bahran, prej muhadithëve të mdoj të muslimanëve, dhe transmituseve të rivajetit të Kur'anit, ka ndru jetë në Kufe, në vitin 148 të hijrit. 148 të hijrit, dhe gjithashtu thamë se djetartë gjithmonë kur vdesë, njëri për këtëre djetarve shihet në andër, i po këtëre neve për i shmangemi, nga se nivellet e njerëzë ndoshtë edhe nuk arrin me i kuptu këto mesele, se si ka mund si njëri mu pa në andër, e mu garantuhe se është në gjëratë e kështë në rrë, ndaj thamë Abdullah ibn Abbasi, që i tha Tausi ibn Kejsenit dhe Kuani ibn Kejsenit, tha unë e menoj se i e banor në gjenetit, e kërë nuk ka konë se ato folë nga i, i po nga sifatët, nga cilësit, nga vyrtitët, ka mendu se është banor. Kjo dhe zeshë shkurtimisht Suleiman ibn Mehran, njërë për djetarët të mdoj, Hoxha Ebu Hanifës,
Hoxha Sufjanit, Hoxha Sufjan ibn Ujejnës, Hoxh i shomri hoxhallarë, dhe se ka përmen Imam Dhehebiu mbi 100 e diçka hoxhallarë të sëtë i kalan Suleiman ibn Mehran el-A'mesh. Mësime dhe zërë që ka i nëzirin në nga jetë e Suleiman ibn Mehranit janë qumëta. E para dhe zërë, ilmi nuk merët me farefis, dhe kjo po përcëlitë në disa prej biografive. Ilmi është dhurat e Allahu Gjell Gjellalu, është dhurat e Allahu të barë kjo e tala. E Imam Ahmedin, i dhe dhe kanë pytë, kur po thu ti filani daif, filani rrenc, filani si besohet, filani kështu, hadith. Se dhe zërë hadithi ka disa prej kushteve. Hadithi për më shku, hadithi dhe të pengamberi së selim, ka disa prej kushteve. Prej kushteve cila është, adlur rawi, transmitu si më koni drejt. Pe ati që ka transmiton më koni njejt. Ha? Adlun am mitlihi. I drejt, i cili transmiton pëtë njejt. Nënë, transmitu si. Që ka transmiton adi. Ky, du të më koni drejt. Për me plecu drejtësin, ka kushte. Për këti që ka transmiton, du të më koni njejt si ky. Apo? Tjetra për kushte dhe cila është, mës me pas njejrin midis. E mës mu dit. Nëse përshimut, ky e ka morë për filani. Edhe ky filani transmiton për dikuj tjetër. Pa tjetër mu dit kush janë të tre. Nëse hej këtë njani, s'ka mundësi me qenë i drejt. Imam Ahmedi kërë ka ndëgju filani, përshim ka pas hadith, ka thonë filani kërë ka zonë hadithin, e ka një njëri e hek. E që edhe Ahmedi që është njëf për kështu. Që përmeni me edhe e bju, ka thonë, kene mu delisen, ndo njëherë, e ka zonë një hadith, dhe përshim, që ka ndonë? Ndodhë mu ka një njëri dopt. Aje me nënë të fort. Aje me nënë të fort. Dhe ka dhona ditën duke e tërheqë. Që më thotë, më ka ka dhuni i besushëm. Më ka ka dhuni i besushëm. Ka thonë, jali Imam Ahmedit, Imam Shafiiju, në librat e ti, kur thoje më ka ka dhuni i besushëm, gjithë mone ka për qëllim babën tem. Abdullaj, jali Imam Ahmedit, ka thonë, Shafiiju, hoxha jo, kur të ka dhoni hadith, dhe thoje më ka ka dhuni i besushëm, gjithmonë e ka përcëllim babën tënë. A në kjo më dhije, Ahmedi. A në kërë e ka në pyta Ahmedin, që shpediti i dopt, jo sa i dopt, jo i fort, jo nuk a i fort. Ka thënë, me wahib min Allah, dhurat për Allah. Kush mund me ditë, thëmë, zërë? Kush mund me ditë? Pos nëse ta jef Allahu Gjeli Gjelalu hu, ilmi. Më pika ka me ditë asë që kjo i besushëm. Në Allahu Gjeli Huala e ndihmon. Edhe pse ka mjetë me sa dhijët, qështë është drejtësia, qështë është devoqëmëria, qështë është asketizmi. Mirë po, në shumicet e rasteve, në njerë s'ka gjevab. Shimu, ka pas prej, Imam Shafiu ka thonë, e ndjej që rëndës. E ndjej që rëndës. Për ka e ndjej, ka shku Imam Shafiu me një, ka shku në rrugë, për ta dëshmëdu, për ta dëshmëdu dhe se il në dhurat, prej Allahu Gjellivara, s'mun është me morë ti me zara ta. Mun është mushtirë, ama Allahu nësë stajab, s'ka mundësi me nëzirë. Ka shku Imam Shafiu me shërtorin e vetë, kanë metë rrugës. Ka di me bo kolak të njëri. Edhe Imam Shafiu dhe se ka qenë njëri cili e ka zhvillu këtë larkpamësir me pa njërin prej larkë. I ka thonë këti djallit që e ka pas me veti. Ka thonë që ki njëri ku i në të hinje e tash. I ka thonë atërë me nëzim si loj hoteli. Apo konake. Ka thonë ki njëri që ki domaqini i shpijës, këtë dëstari, së njëri mirë. Nuk o njëri mirë. Ka një mrejna, a ju ka bo hizmet. Ja ka morë kuajt, devët, ja ka rujt, ju ka dhënë me hangër, kur ka imrejnë, ju ka dhënë ushqim, ju ka pasru të eshet, apo do një diqka. Me më shafi u ka shqetsu të natë, në ka thonë, ilmi, mu ma qëtë ilmi së i mirë ki. Të mund, ta shkim ban i zmet. A thë ka thonë, ilmi, unë e punë e kam të ilmi. Ne që për janë gjumë në gjithë zërë, për me dalë, tani, ky njeri i cili ka prind konak, këto kanë thonë falim derit, Allah është për lefë, këj ka thonë kadal, ta rujta devën, i dhash me hangër, ju prita, i dhash ushqim, njeri parët. Atër Imam Shafiu ka thonë gjali dhe, njeri a parët, elhamdulillah. Ka thonë elhamdulillah. Ka thonë pëse elhamdulillah, ilmi o taman, kësë njeri mirë. Nëmonë, unë me rëndësi është e vërdetoha që, nëmonë, ilmi o në regull, ilmi është në regull. A kanë thonë djetarë, el ilmu, hibetun min Allah. Ilmë dhe zërë është dhurat për Allahu Gjellu Ala. Andë Allahu të barë kjo tala për nga mberin ton sallallahu aleyhi sallem. Kërja ka përmenë Kur'anë, që i ka thonë, ma kun të të dri me lë kitab o lë iman. Ti o Muhammed, se këti qka o libra, as imani.
Walakin na gjealnahu nura. Ne ta kemi dhon, ne ta kemi dhon ti drit. Dhe në ajet tjetër ka thënë Allahu Gjelluala, wa kur rabbi zidni ilme. Dhe thuaj, o Zot, shto ma ilmin. Ka transmetuar Imam Ibn Hibani, ka ardhë njëri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë, ja Rasulullah, ayu biqa'il ardi afdal au akhyar au khairun wa ayu biqa'il ardi sharrun. I ka thënë, ja Rasulullah, cila tokë pi tokave të Allahut më e mira dhe cila më e keqja? Ka thënë, la edri, se di. Hatta as'ala Jibril, derisa ta veti Jibrilin alaihi salatu wassalam. Dhe dhe pejgamberi alaihi salatu wassalam nuk e di. E pyet Jibrilin alaihi salatu wassalam, thot më njëherë ka bërë Jibrili dhe ka thonë, o Muhammed, toka më e mirë është toka e Mekës. Qabi Allahu Gjeli Gjelalu dhe gjamit e Zotit Gjeli Gjelalu, dërsa tokat më të këshia dhe vendet më të këshia janë pazarët. Janë pazarët. A dhe dhe kjo është mësimin se ne kanë zirë djetarën. Mësimi dytë që kanë zirë djetarën nga historia e Ameshit, kanë thonë vlerësimi i asaj që ka tje zotnon prej ilmit dhe njështriz dhe njëhuris. Shiko dhe Ameshi se e ka shtrëngu dhanëmën e ilmit. Se nuk e ka dhonë let për me e qmu njështë dhe zër, për me e qmu. A dhe pejgamberi sallallahu alaihi sallam shpesh her për me e qmu ilmin ju ban të pyjtje sahabëve. Shumë e dini hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi sallam, tha pejgamberi sallallahu alaihi sallam, cila pejnë i njësën më shumë të besimtarit? Omer Khattavi ka qenë mezlis, Ebu Bekri dhe sahabët mërë. Abdullah ibn Omeri thot, fa vaqa fi nefsi enneha nakhle, mu më ardhë në veti se kjo është palma. Mi për nuk fola se i kishtë mëvoj, kishtë njështë mëvoj. Sahabët fillun, andej, këndej, mi për nuk thëshin palma. Edhe nuk mundu me gjejtë. Penga me sa më tha, ajo është palma, palma e hurmeve. Kur shkum të shpija, thëtë Abdullah ibn Omeri, thëshë babësem, o bab, unë e mendova që a palma, po nuk fola. Atar Abdullah ibn Omeri ka thonë, Omer Khattavi gjallit vetë, ka thonë, vallaj, mi pas, kaq pasuri, është më e dashur për muhe, i shkon më e dashur për muhe, ti me folë, në të mezit, ma mirë, kishe folë, ka kishe gazu ilmin, se sa, të kemë unë e kaq pasuri. E tani dhe zë, pse për nësa me ka përdor këtë formë, qka o kjo, apo cila është kjo, qka me ndoni, që kur të jajope gjevabin, ajtë përgaditët mirë, shpirtnisht që ta merë këtë përgjigje, Andaj dhe zë, ilmin, Ameshi, ka të regu model, se duhet me qmuën. Dhe sa për njëzë dhe zë me ndojnë, dhe këta gjithmonë e potencojnë këta. Thotë, hoqja e ka borgjë me kalëzuhe. A dhe qështu? E ka farz me kalëzuhe. Nuk është kjo arëllit lakë, dhe zë. Kjo nuk është, që është të shmeroj njërësi. Kemi modele sa dush, s'ka kalëzuhe ilë. S'ta kalëzoj. Abdullah ibn Mes'udi, Muadh ibn Jabal, disa hadithe, ka thonë, vallaj, mos më kanë që kisha hinë ajet, që e më shefi ilmin, si kisha kalu s'ta për haditheve. Po veç tu t'api Allah që mos t'ap shefi ilmin. Andaj ato pretendimet e njerëzve, që ishtu tekët, e ka një zorë, hoxha e ka pa tjetër me kalëzu, nuk qëndrojnë dhe zërë. Ajo që ka është pa tjetër me kalëzu, e din djetari, e din halimi. Nuk i ka posë hadithin e për njësëm. Ka mujti kush me armë i thanë, që ishtë t'a kalëzun t'i neve hadith, me qka me pununa, pa nuk është ashtë. Se njerëz të din që janë 5 vakë namaz, me dhanë zë qanë, Ramazan, të gjërat i din, gjërat elementare. Ilmi, për ma shumë, rasi është në vullnetin e edhe në lirin e hoqës. E trejta vëzër, ka ndonë djetarë, e sabru ala hiddet il muallim. Ndohë vëzër, muallimi me qëllu si Ameshi. Në përse sot s'ka si Ameshi, se me po si Ameshi, është mesejtë zonë, ignorohet e kështu nëra. Ka ndonë djetarë, sabri ndaj karakterit hoqës. Njës vëzër, për një e për dy, e kanë vetë njënë për djetarët më dhejtë muslimanëve, ka thonë qysh i bje mu i dhnu me hoxën, ka përmeni imam dhe e biju, ka thonë qysh për bje mu i dhnu me hoxën, ka thonë qysh mu i dhnu me stubat edhe themerët dhe gjamis. A më në thënë, ngurin, qa kemi po? Kini po disa njërës, kujtojnë që kujtim shele sytë, njërësit nuk me shofri, ti kujtim shele sytë dhe zërë, kujtim shele sytë, të shofri njërës që kemi shele sytë, ti si tu po, a më njërësit shofri, a dhe dhe ti të njërë mërësh mu i dhnu me dikallë. Dhe mund është me plasë për i dhënimit. Po këtë është. Këtë se në venin e ka buar e këtë i dhënimit. Allahu Gjellë Gjellë ka përmenë Muhammed e Sëram një ditë për ditë dhe janë i dhënu gratë e veta me ta. Allahu ka zbita jetë. Ka thënë si ti dhënoni me Muhammedin,
ta dini se Gjibrili, Mikaili, Melaqët, edhe Allahu Muhammed e Sram. Shka për i dhoni? Ma ditë i ditë për i ditë e kanë kërku disa kërkesa, gratë e për nga me Sram, dhe me një farforme kanë pasin loj revoltet vogël, dvogël me thërmijat vogla. Allahu Gjelle Sura Ahzab ka zbrit, thujo, grave tua, si ta doni dunjan, që për ju shkryrëzaj, ju ja para. A në dhe dhe dënjarë, besimtari duhet me edit, se idhnimi jotë, ignorimi jotë, nuk qënë pesh, nuk qënë pesh, është i pa vlerë, i pa kimet, a e njëron ti djetarën, a e njëron ti hafëzin, a e njëron ti hoxën, ti e thënë kryon, jo hoxëa, hoxëa me të vese e ka, fejnë Allahu Gjellë Gjellë, ti e ki farz me lip ilmë të ajë, a dhe shikon dhe zërë, ameshi, mi a u shlu dhe zë njërzve të qenjë nësot, që ka shlu ameshi, a i shkonë më dikush hoxës ajo, a i shkonë alimit, a i me a shlu qenjë, qenjë ka shlu, qenjë të madhë, që mështë t'in gjami, edhe mështë t'in të shtëpia e ti. A dhe këto modeli, ne, dim se so standarë dhe kriteret kanë ndryshu. Mirë po, besimtari duhet më konë i këthend, duhet më konë me edukat, me etik të lartë, dhe me ditë sa ajo që ka ashtë e qmushme. Sa njeri vëzër e nënqmonë, shefi ti, e nënqmonë, a i shka ja e punën. A ma e prapi shkonë punë nesër. Pse? Tho që ati bukën e kam. A i e banë si robata. A më dhëtë bukër e kam qëti. Sa njëri hi, dhe më dhëtë shkelet me shkelet më të mdoja. Dhe të shka me bo, bukër e kam qëti. E pastaj mundohet me imama e me ogjallar me thonë, shkaki du të me në kalzu, kështu, me kalzu ajliq. Dhe zërë, bomi pak ma njërës. Pak ma njërës. Nuk mund është ti mi kalzu regula, me me kalzu regula imami. Dhe saj se imamë. A dhe më stabojmë bukën tonë ma durushme se sa ilmi. So njerëz nuk durojnë për ilm, a për buk duron. E duron atje në Evropë, lloj-lloj njerëri, ai hip në qafë, vallaj njerëz vetë kanë tregu. Çai ka ndodh plak 80 vjeçare, e ka shkel, i ka thënë fjalë më të rënda, thot vallaj mos ka i darja kështë lan punën. A mos ka i darja. Në plak ajo ku më dit, hasht, doon, e dini çfarë njerëz ka atje. Megjithatë, e duron se i darë. E i darja xhenetit vëzë? E i darja xhenetit me durue. Si cëli hoqë e ka ka një të metë, si cëli alime ka ka një të metë, si një afëz e ka ka një të metë. Mirë po, për hitë Kuranit, për hitë pengamberit së zëllëm, i kanë duru këtë jeshtër. Adaj Ameshi dhe zërë, është argument, dhe talepët e ti në argument, Sufjani, adaj khalifës, shka i thanë? Kër i thanë njoni për khalifëve të ati zamanit? Qka mundet më ka njëri ropë? A do me të kaldu, qka mundet më ka? E more qojtë e Sufjani Theuri. Ta këshyre kujti banizmet ki? Sufjani Theuri, dhe zërë, është Arab. Takohet me babgjyshet e pengamberis a.s. Ta këshirë e kujt i ban hizmet? Ameshi. Ameshi t'i ban hizmet kë. Në kje ka hadithin e pengamberis a.s. Dhe e fundit dhe zërë ka shumë premsime, do t'i shkurtojnë nga se kohëra kanë barua. E fundit dhe zërë është se Omër Khattabi e kalon një fjallë. E kam pyjt një ditë për ditëve për një men, për në Kufe, për në Basra. Kanë e kini kryetar, guvernator? Dhe se guvernatori janë shpërnda shumë atërë. Kërë kapit për farefisën e tëre, disa prej guvernatove të Omër Khattabit në Mekë, i kanë dalë prej, se kanë qenë prej robëve. Robë dhe zakon robë, i zmeqarë, pas ta jo shliru, pas ta jo bo alim, pas ta jo bo imam. E një ditë për ditëve, ju edini hadithën e pengamerit Alei Salat dhe Selam, ka thonë Salat dhe Selam, e im me të min Korejsh, imamat janë për Korejsh, në mën prej fisit, plartë të arabëve. Kër i ka ndalë njësa guvernator, rob, o që di, dhe ka fillu me qajtë. Dhe ka fillu me qajtë, Omër Khattavi, dhe ka thamë, Allahu, jërfa'u, bihadhe l'kitabi e kuamen, wa jadha'u bihi el e kharin. Dheri se i ka shkujtë ati delegatit vetë, postierit vetë, ka thamë, ku janë arab? Ku janë arab? Mën, këj guvernator, rob, këj guvernator, rob, këj kryetar, rob, ku janë arab? Ta ata arab, dhe zërës më nëmë, ku janë qytetarët? Ku janë njërë civilizum? Ku janë njërës me farefis? Ka thonë, këta e gena, e mirë, këta e gena. Ky e di Kuranin, ky e di Adithin. Atër ka thonë Omër Khattabi, fjallën ti të njërë. Ka thonë, Allahu me këtë liber, ingrit disa njërës, edhe se janë robë. Dhe me këtë liber, i rënon disa njërës, i rëdzonë. A një pësaj ka fis, se një librin Allahu, ka me nguë, ka me dëgju, s'ka, pa tjetër e ka me dëgju. Nëse ai cili e zotmon librin, ai cili e zotmon hadithin, ai cili e njeh, a do të shiko te arab. Arab vlezër kanë, arab për nga natyra e tyre, janë njerëz me tabiat që vlojnë. A do shiko
shiko kush i ka ndihmu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Veç meris, bon, për cilë mirë, kush i ka ndihmu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shëta tani, ne tabiat çuditshëm. Ne tabiat çuditshëm. Por pak 300 vjet fisi Eus edhe Khazrej, që janë bën ensar mandej, 300 vjet a di pse kanë luftu? Kur i kanë shlu Kuajt me garu, njën i kali ja ka shku tjetërit. Ki kali që ka hup, zotnit e tina, ka mboj luft me këtë pronarën e këti kalit që ka fitue. Paj kali o dhe zëtë, njën i ka me kalu ati. Ka mboj luft 300 vjet. 300 vjet. E tani, këta njërës dhe zërë, Allahu te bare kjo tali i ka zxedhë për çka? I ka zxedhë për me ndihmu fejnë Allahu te bare kjo tali. Natyra arabë është, onë, euforike. Mi po shiko që ka ndonë në kohën e Omerit, në kohën e Othmanit, në kohën e Aliut, në kohën ma vonë, janë bo imama. Andaj që ka thamë, përveç imam Muslimit, ketë autor të haditheve tjerë janë jo Arab, Bukhariu, Ebu Daudit, Tirmidiu, Ibn Majah, Nesaiu. Apo hadithin e ka rukëto, si janë Arab, lezë, nuk janë Arab. Ketë vindë nga pjesë asot që ka janë e Nisaburit, Khurasan, nga Afganistani, Iran. Si janë Arab. Andaj dhe zër, shiko dhe në kohën bashkohore, që i Khalbani nuk Arab, shqiptar është. Shuajb Arnauti është shqiptar, Abdulkader Arnauti është shqiptar, pa i kanë detirua Arab me mëzubitën, e i kanë detirua. Pa tjetër e ki, se kja ka hadithin, të s'ki hadith. Andaj dhe zër, ku shë mëson Kur'anin, le ta dhije, ku shë mëson Kur'anin, e mëson hadithin, Allahu që në gjithë ka me ngritë lartë. Andaj mësë të në qmoj, as kush mësë të në qmoj vetë vetën, e ta mëson librin e Zotit, e të jamëson e vladë e libën e Zotit, e të jamëson e haditin e pengamberi së sellem, e të mundot me shkolluë në medresin e Muhammed e sallat sellem, pasaj frytat i shëvver. Kjo dhe zërën disa premsimeve, këtu ka dhe shumë premsime, mi për koha neve nuk në premton, e lusme Allahun Subhanahu wa Teala, që Allahu Gjellegjat në banë ithtar të Kur'anit, në banë djekës të haditit pengamberi sallallahu alaihi wa sellem, e lusme Allahun Gjellegjat që Zotit unë të bare kjo e tala, në këtë dit të mdojë Allahut në mëshiron, ما ليرون غازياري الوسبي الله تبارك وتعالى شزوتي انجل جلاله نامن سم امري 10 سنه فوندت تامريم ناتن قدرت نامن صلى الله جل مكتين جميعا اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.